Një gërshetim I natyrës me shpirtin e një artisti shpaloset më së miri në ekspozitën e artistit të mirënjohur dursak Nelo Llukaçi, I cili vjen për artëdarsit me ekspozitën e tij vetjake të titulluar Lulet, e cila vazhdon të jetë e hapur në galerinë Nikolet Basia në Durrës. Në këtë ekspozit, tablo lulesh, dallohet jo vetëm larmia e ngjyrave dhe llojeve të luleve, por dhe spektri emocional I artistit, I cili përmes teknikës së vajit, pastelit apo akuarelit, ndërthur një rëfenjë artistike të jetë emocionuese dhe emocionuese për shikuesit. Nelo Llukaçi njihet si skulptor, autor I disa veprave në skulpturë të ekspozuara si në Galerinë Kombëtare të Artit, ashtu edhe në galeri të tjera. Ai shprehet se lulet janë simbol universal I bukurisë, por ato janë dhe rëfenjë I një jete artistike të vetë Nelos, të cilin arti e ka shoqëruar në çdo frymarrje. Të shtunën që kaloi, e hapa këtë ekspozit, dëshira ime ishte, me që kam punu lule gjithë jetën, edhe me ato punë të para që janë atje në faqe. Kam punu gjithë jetën dhe ishë ngrumullur shumë punë. Kam pas vlerësimet veçanta kështu me raste kur kam ekspozu në një, pas ashtë të bëj një vetëm me lullet. Vetëm me lullet. Dhe këto janë një pjesë e mirë që djali që I ka zgjedhë nga ato që kam, po kabëllet të tjera, dhe më është një bagazh I mirë, shpirtëror. A I shprehet se në çdo përballje me publikun ka vendosur lulen si simbol dhe ekspozita deri tani është pritur mjaft mirë. Unë vetë lulet I vej në art, kur e ndis artin, lulet I vej të parat, pastaj I vej pikturën, pastaj I vej skulpturën për bukurinë. Se lullet, me lullet komunikon çdo njeri, në është arte, piktura, do në një farë kulture për të kuptu artin e di, kurse lullet I kupto çdo njeri, I knaqet çdo njeri, I pëlqen çdo njeri dhe në festa në gjana gjithmonë lullja është një simbol bukurie edhe mirësjellje që e transmitojnë shokve, shoqeve, martesa, fjesa, kështu. Unë jam I knaqën se satisfacioni im edhi është ai shpirtërori edhe në fakt ka nërë mjaft. Autori thotë se artin do të vazhdoj sa të ketë mundësi dhe fuqi. Kjo është knajsia ime, knajsia ime që nuk do të lejtë dhe sa të kemë fuqin edhe mundësin për të vazhdu me punu kështu. Kjo ekspozit është e treta brenda tre viteve të fundit.